Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka tariqahum wa iqtada bihadihim ila yawmiddin. E falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për gjitha mirësitë e panumërta me cilat ai na begaton dhe dërgojmë salavate dhe selame mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Shikues të ndershëm, vazhdojmë me misionin e radhës nga seriali Në hijen e besimit. Jemi në kapitullin e imanit dhe jemi në pikën e mos nxitimit në tekfir. Prej veçorive të ehlisunetit është se ata nuk nxitojnë në tekfir, për dallim nga xhavarixhet. Dhe tekfir do të thotë që ti thuash një personi se ai është kafir, pra të gjikosh mbi të se ai nuk është musliman, po është i dalur prej feje. Ehlus suneti nuk nxitojnë në gjykimin mbi ata të cilët është vërtetuar se janë musliman. Mbi muslimanët nuk nxiton ehlus suneti duke i gjykuar ata se janë kafira, se janë pra të dalur prej feje, sepse tekfiri është prej dispozitave fetare, është prej dispozitave në të cilat nuk kemi fjalë pos fjalës që e ka thënë Allahu subhanahu wa taala dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk ka mundësi që ta nxjerrim prej feje dikënd nëse nuk ka argument për këtë gjë. Kjo është diçka që të ketë pra argument qartë si dielli se vepra që vepron ai person nuk është prej veprave pra që nuk i vepron muslimanit, të cilat vepra të nxjerrin prej feje, është kufër ose shirk. Duhet kemi argument qartë. Pastaj duhet që mos të ketë ndonjë pengesë për gjykimin mbi atë person. Duhet që të plotësohen kushtet dhe të largohen pengesat. E kemi hadithin ku pejgamberi alayhis salam na tregon se Allahu gëzohet me pendimin e robit të tij, ashtu siç gëzohet një njeri i cili e humbi në shkretir deven e tij të mbushur me ushqime dhe me pije. Kur e gjen ai atë deven, Allahu pra gëzohet më shumë se sa ky njeri i cili e gjet këtë në momentin kur u friksua se do të vdes. Pra e gjeti këtë i cili ai kishte humbur. Allahu gëzohet me pendimin e robit më shumë se ky njeri. Allahu gëzohet me pendimin e robit më shumë se ky njeri. Pastaj thot pejgamberi alayhis salam, derisa thot ai njeri nga gëzimi i madh tha: "O Zot, ti je robi im, un jam robi yt." Pra gaboi, ja ndroi vendin nga gëzimi i madh. Thot pejgamberi alayhis salam, gaboi ky njeri për shkak të gëzimit të madh. Që do të thotë se nuk bëri kufër ky njeri. Pra nga gëzimi i madh e tha një fjalë që është kufër. O Zot, ti je robi im, un jam Zoti yt. Mirë po ai kishte për qëllim të kundërtën. O Zot, un jam robi yt e ti je Zoti im. Mirë po gaboi nga gëzimi i madh. Pra duhet të kenë parasysh këto raste, këto pengesa. Dhe dietarët e ehlus sunetit i kanë sqaruar pengesat që janë për njeriu, pra që njeriu mos të bjerë në kufër apo në shirk. Pra cilësia e ehlus sunetit në pikat shkurtra është se nuk nxitojnë në tekfir, pra në shpalljen e njerëzve kafira, po e vërtetojnë çështjen fjalë, e vërtetojnë sparit duke u vërtetuar se vepra me të vërtet ka argument se është kufër nga Kurani apo nga suneti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe e dyta është se e vërtetojnë duke i plotësuar kushtet tek filan personi dhe duke i larguar pengesat, sepse siç e përmendëm ka mundësi që të ketë pengesa e ai edhe pse e ka thënë një fjalë apo një vepër që konsiderohet kufër, mirë po ka pengesa që ai mos të del prej feje. Andaj rregull te ehlus suneti është se nuk është patjetër që nëse dikush vepron një vepër të kufrit që të bëhet kafir. Nuk është patjetër.
ka mundësi që ta veproj pra dhe të ketë pengesa, siç ndodhi me këtë i cili gaboi nga gëzimi i madh. Pejgamberi alayhis salam e arsyetoi sepse ai gaboi nga gëzimi i madh, nga emocionet e mëdha të cilat e kishin kapluar. Dhe ajo që duhet dihet përfund është se nëse nxitojmë në këtë çështje, nxitojmë në shpalljen e njerëzve qafira, atëherë mund që të bijem në mëkat të madh dhe neudhu billah mund që të na kthehet devijimi neve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men qala li akhihi almuslim ya kafir faqad ba'a bihi ahaduhuma. Kush i thot vllaut të tij musliman o kafir, thot kjo fjalë do t'i takoje njërit prej atyre dyve. Kjo fjalë nuk jetë bosh. Ose do t'i takoje atij që ky i ka thënë atij kafir, thot pejgamberi sa nëse nuk e meriton ai atë fjalë, atëherë fjala i kthehet këtij tjetrit i cili e tha. Pra është mëkat i rëndë dhe nuk duhet që të nxitojmë në këtë çështje. Dhe kjo është cilësi e ehlus sunetit. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, Hajjaji, zullumqari i madh, kishte bërë vepra shumë të rënda, kishte vrarë shumë njerëz të mirë, kishte sharë shumë sahab. Mirë po, shumica e dietarëve të ehlus sunetit nuk i thanë qafir, nuk nxituan në shpalljen e tij qafir. Ndërto edhe disa prej sahabëve, shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk thanë se ai është qafir, pra nuk nxituan në shpalljen e tij se është qafir. Kjo është cilësi e ehlus sunetit, se ata e vërtetojnë çështjen, nuk nxitojnë, nuk gjykojnë me emocione, po gjykojnë sepse Allahu dhe pejgamberi i tij alayhis salam ka thënë ashtu. Dhe nëse ka ndonjë pengesë që e arsyeton vepruesin e asaj vepre, ata e arsyetojnë. Me kaq po e përfundojmë. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.